I ka nisur kret ndryshe prezantimin e kandidatit të njësisë numër 7 kryebashkiaku i Tiranës Edi Rama. Pas një parade fëmijëshme përjardhje nga gjithë Shqipëria për që jetojnë në kryeqytet, sapo mori fjalën zoti Rama shpalosi para banorëve transformimin e bërë në fushën e aviacionit dhe në të gjithë Tiranën. Teksa fliste për këto ndryshime, kryesocialisti i ka kërkuar kryeministrit të vendit që të tregonte qoftë një arritje të qeverisë së tij. Kush është modeli tyre? E me që ata thonë se këto janë zgjedhje vendore. Atëre a ka mundësi të na tregoj një qytet vetëm, një komund vetme, ku ata mendojnë se ne mund shohim modelin e tyre të qeverisë vendore, e pastaj të mund bëjmë dhe një krahasim me të gjitha ato territore ku ne qeverisim. Sa e ka rritur punësimin? Sa vende të reja të punë ka hapur? Duke ironizuar premtime që ka bërë përgjatë kësaj kohe kreu i qeverisë Berisha, kryebashkiaku me tre mandate i Tiranës tha. Në Koplik tha, do ta bëjmë Koplikun si Dubai. Fillon me turizëm, mbaron me alpinizëm, pavarësisht se ka mal apo s'ka mal aty. Premton rroga, premton pensione, premton kredi, premton lumturi, pastaj fillon hardhi, arra, lajfi, që ka lënë goj hapur europianët, ka hutuar amerikanët, madje ka befasuar dhe kinezët tani në fund. Dhe vetë Kina nuk arrin të kuptoj si Shqipëria e Saliut, po vrapon, ka i shpejt sa as Kina s'po e kap dot. Zoti Rama u bëri thirrje në fund të fjalës së tij të gjithë qytetarëve të vendit, duke u kujtuar që ata kanë në dorë fuqinë magjike të demokracisë atë të votës, e cila më tetë maj sipas Ramës, duhet t'i jap fund përfitimeve të kusarisë së Berishës. Alianca për të Ardhmen ka si kandidat në njësi numër 7 Rion Kokën.